Ta inte në 15 shkurtit në Bruxelles bëhet samiti ministrave të mbrojtjes së 31 shteteve anëtare të NATO-s. Sekretari përgjithshëm i Aleancës Vere Atlantike në konferencën para prijesë të ministerialit që e mbajti të mërkurën, dërgoi porosi të forta për Kosovën dhe Serbinë. Porosia ime kryesore është që të gjitha palët duhet të përmbahen nga retorika ndezëse dhe çdo veprim që mund të ngrejë tensione tjera në rajon. Kur vije puna te Kosova, rruga përpara është dialogu i lehtësuar nga Bashkimi Evropian mes Prishtinës dhe Beogradit. I inkurajoj sikur Prishtinën ashtu dhe Beogradin që të angazhohen në mirëbesim në këtë dialog. Shefi i NATO-s shtoi se muajve të fundit kanë parë rritje të tensioneve jo vetëm në Kosovë, por edhe në pjesë tjera të Ballkanit Perëndimor, andaj përforcimi i misionit paqëruajtës ishte fort me rëndësi. Si rezultat i sulmeve dhe vunës që kemi parë në Kosovë vitin e kaluar, aleatët e NATO-s kanë shtuar praninë e tyre. Misioni i KFOR-it është aty që të sigurojë mjedis të sigurt për të gjitha komunitetet. Në fakt, KFOR-i shtoi gati 1000 trupa në Kosovë si pasojë ngjarjeve të fundit, sidomos pas sulmit paramilitar në Banjskët të Zveçanit më 24 shtator 2023. Pikërisht kur jemi tek dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, jo rallëherë ka pas